Thuaj se pas 7 muajsh në qeli ish Ministri i Mjedisit Lefter Koka ka marrë pjesë në seancën e parë kunder ti për atë që cilësohet si afera inceneratorve. Duke mos i pranuar në asë një moment akuzat e ngritura nga struktura e posaqme kunder korupcionit, Lefter Koka e cilëson të gjithë procesin si të stisur. Një e vërtet e thonë përgjysëm është e pa vërtet. Prokuroria u bazuat të kalëzimi i Levizja Socialiste për integrim dhe për dy vite nuk më mori në pyetje asë njëherë. Unë si minister, Sekretari i përgjithshëm dhe komisioni kemi zbatuar me përpikmëri ligjin. Prokurori fshehu 40 fashikuj hetimor ku gjendën provat për pafajsin time. Akuza pësoj mutacione për të qëndruar besnike kalzimit të Livizje Socialiste për integrim. Për rreth 5 orë, ka zjatë mbrojtja a ishë Ministrit Lefter Koka, ku avokati Julian Mërtiri deklaroj se klienti i ti është i pafajshëm, dërsa vuri në duke se ka qenë komisioni që është ngritur me përfajsues të shumë të ministrive dhe pushtetit lokal, që ka vendosur për dhëni në koncesionit, dërsa Koka ka firmosur thjesht vendimin e qeveris. Në mbrojtjen me më shumë se njëshin të faqe, Mërtiri kërkoj lirimin e kokos për shkak të moshës. Për arsye se ka problemet të shëndetit, gjithashtu kërkoj heqen e sekuestros së pronave të ishë ministrit. Avokati tjetër i Lefter Kokos, duke shfajsuar klientin e ti për lidhjen me Eklodian Zoton, ka ngritur akuzat të forta ndaj Erbena Metaj. Si pas ti, ishë zëvënds kërëministri ka pësuar aksident në Macedonime Zoton, Si dhe ka transakcione për një vilë, pa fajsi ka kërkuar dhe Alqi i cili para trupës gjysore është shprehu se në e sekretarit të bërgjishëm të Ministrisë Mjetisit, ka pasur vetëm rolin e zyrtari që kryen të shkresa për cilëse mes institucioneve. Nëse do të shpallën fajtor, lefter koka mund të dënojt me 6 vite e 8 muaj, ndërsa Alqi Blakoj me 2 vite e 8 muaj, duke përfituar dhe nga që kimi shkurtuar.